Familja e Haki Ymerit ka shpërndarë një mesazh të fortë në Facebook, duke kritikuar opozitën e vjetër të Kosovës dhe duke nxjerrë në pah dekadat e keqqeverisjes dhe abuzimit. Sipas familjes, politikanët e opozitës së vjetër janë të njëjtë që kanë sunduar për dekada të zhytur në skandale dhe interesa të ngushta personale. Kjo opozitë nuk riparohet, nuk reflekton, nuk ndreqet dhe nuk rinovohet, shkruan familja. Në mesazhin e tyre, ata akuzojnë ish-udhëheqësit për manipulim të qytetarëve dhe keqpërdorim të shtetit. Drejtësia u mbajt peng për më shumë se 20 vjet, krimet u lanë në harresë, ndërsa hetimet u shtynë pafund. Politikanët e vjetër u pasuruan shpejt, dikur me uniforma, sot me kostume të shtrenjta dhe ora luksoze. Qytetarët u trajtuan si mjete për të rikthyer në pushtet, ndërsa mendimi i lirë shpallet armik. Familja gjithashtu kujton kontradiktat e ish-opozitës. Sot flasim për atdhedashuri si hajduti që ligjëron për moral, si krimineli që predikon drejtësi, thuhet ndër të tjera në mesazh. Në vijim postimi i plot. Miq, opozita e vjetër e Kosovës nuk riparohet, nuk reflekton, nuk ndreqet, nuk rinovohet. Janë politikanë të njëjtë që kanë sunduar për dekada të zhytur në skandale, abuzime dhe keqqeverisje, kanë funksionuar si një sistem interesash kriminale të mbuluara me retorikë lufte dhe patriotizëm të rremë. Kjo opozitë nuk duhet mbështetur më, jo nga inati, por nga faktet që i njohim se kush janë dhe çfarë kanë bërë. Premtimet e tyre elektorale kanë qenë mashtrime ordinere, premtimet e tyre janë kafshime, përqafimet e tyre janë konsumuar dhe tejkaluar. Ata nuk kuptojnë se qytetari i sotëm është më i vetëdijshëm, më i emancipuar dhe nuk e han sapunin për djathë. Nuk pranon më arrogancën e atyre që kanë parë shtetin si plaçkë. Për më shumë se 20 vjet, drejtësia u mbajt peng, krimet u lanë në harresë, hetimet u shtynë pafund, dosjet u mbuluan nga pluhuri ndërsa viktimat u shpallën luftë. Drejtësia u trajtua si armike, sepse një drejtësi funksionale do t'i nxirrte ata para ligjit. Nga njerëz të varfër brenda natës u bën milioner, dikur me uniforma, sot me kostume të shtrenjta e ora luksoze, u çarmatosën nga armët, por jo nga lakmia, diplomat i morën pa lexuar asnjë libër, për ta shteti ishte thesar privat, buxheti ndahej si trashëgimi. Këtë e marr unë, këtë ti, kjo për fëmijët tanë. Qytetari u trajtua si mjet për t'i rikthyer në pushtet. Gjatë sundimit të tyre gazetarët u kërcënuan, u shantazhuan, disa u vranë, të tjerë u konvertuan në shërbim të tyre, mendimi i lirë u shpall armik. Kush bënte pyetje, kush guxonte të kontestonte profilin e tyre quhej tradhtar. Sa ishin në pushtet, ata kishin terminale, kompani homologimesh, toka, hotele, kontrata pafund, shtetin e plaçkitnin barbarisht, ndërsa qytetarët paguanin faturat e tyre. Sot, flasim për atdhedashuri, si hajduti që ligjëron për moral, si krimineli që predikon drejtësi. Ata që i falën tokën Malit të Zi dhe themeluan gjykatën speciale, sot e mohojnë, bëjnë zhurmë kot, kërkojnë të fshihen pas gjurmës së vërtet të vërtetave, andaj miq, kandidati për kryeministër Albin Kurti, doktor Fatos Geci dhe të tjerë e këtij koalicioni, deputetët e ardhshëm të Kuvendit të Kosovës, janë përfaqësuesit e ndryshimit, thuhet ndër të tjera në këtë reagim të familjes.